Ju kërkojnë ndjesë ndoshta për cinizmin, por është më rëndësishëm pensionistët në këtë moment apo bashkimi i opozitës për të luftuar mazhorancën dhe zoti Rama që ju kërkoni ta largoni? Jo, absolutisht, ne kemi qenë gjithmonë pro opozitës bashkuar, kemi dhënë kontributin tonë që opozitës bashkuar, jemi pro aksionit opozitar, e kemi mbështetur këtë aksion opozitar në parlament, e kemi mbështetur në çdo këshilla bashkiake të vendit dhe do e mbështesim dhe në terren këtë aksion opozitar. Ju siguroj me përgjegjësi maksimale që gjithçka është çështje axhende, por opozita është e bashkuar dhe unë besoj që mesazhi më i qartë do të jetë ditën sotme me pjesëmarrje masive qytetarëve, sepse tani më nuk ka vetëm thjesht një opozitë bashkuar, por ka edhe një opozitë të bashkuar në mesazh drejtuar qytetarëve të vendit, ku thelbi kryesor është ekonomia, keqeverisja dhe krijimi një platforme që do të jetë nesër pjesë e qeverisë së vendit. Domethënë mund të shuajmë zërat atij perceptimi që është krijuar edhe në media dhe në opinion publik që zoti Meta nuk i bashkohet këtyre protestave për shkak edhe të situatës me drejtësinë dhe për shkak i cili ka shkuar ka dhënë një deponim përpara SPAK. Jo, absolutisht nuk ka lidhje fare. Ne jemi në vazhdimsi të aksionit opozitar. Në fakt Partia e Lirisë ka propozuar një agjendë të aksionit të saj opozitar, të ndërthurur me propozime amendamentesh në parlament, ku deputetët tanë kanë propozuar amendamente në parlament, po kështu edhe këshilltarët tonë në Këshillin Bashkiak të Tiranës kanë propozuar amendamente. Ne jemi pjesë e një fronti të bashkuar opozitar dhe nuk ka lidhje me asnjë një çështje tjetër ngjitur. Unë kuptoj shumë mirë që propaganda e rilindjes kërkon të hedhë diversion në krahun e opozitës, sepse Edi Rama këtë metodë e përdor për të hequr korrupsionin dhe për të hequr vëmendjen nga ajdutëria e tij. Energjitë opozitare janë të fokusuara 100% kundër keqeverisjes dhe unë besoj që problemi sot më i madh i vendit është Edi Rama dhe qeveria e tij korruptuar.